Mirë, jemi rikëtyrë në studio një telefonat e presidentit të zjedhur Donald Trump me presidentin Vladimir Putin, Duket se në njërë nanë ka rritur entuziasmin për ullin në truezën e bisedimeve për pache mes Rusisë dhe Ukrajinës, Në anën tjetër, ka rritur skepticizmin e Europianve dhe veçanërisht të vëndeve të rezikuara nga një agresion i mundë qëm i Rusis për mënyrën se si mund të jepe të fundë luftës. Qfar do të fitoj dhe do të humbas Ukrajina nga kjo luft të tre vjeqare dhe nga qindra mira a, dëshmort të dëshmortërën në, në këtë luftë. Po kështu në anën tjetër, duket se Benjamin Netanyahu kërkon ndiman e Donald Trump për të përbalur me Iranin të cilin e ka edhe kundështarin kryesor e me proksit e ti, pra me organizatat të mbështetur nga Irani si Hamasit dhe Hezbollah vazhdon prej një viti pak më shumë tashmë një luft intensive si në Gaza ashtu edhe në Liban. Për këto e të gjarë do të flasim në vim, me mua në studi është eksperti marrë një vendër komtare, Dritan Hoti. Dritan, mirë se erdhe. Kënaj si përftesën për si për erë rikthejet Donald Trump një rikthim i madhi ti, po, i mori të gjitha. Po i mori të gjitha dhe, dhe shpërligi gjithë sondashet, ato që ishin organizuar dhe duhet kemi parasysh që në tre zjedjet e fundit presidencialin Amerikë sondashet nuk kanë goditur në shenë, 2016-ën u përfol parashikoni Hillary Clinton, 2020-ën ishin pjesërish më të besushme, kurse tani u shpërligjen totalisht nga jo që që qëhet rikëthimi i fuqishëm i Donald Trumpit në planin individual, por dhe në planin institucional i republikanve të cilët janë konformuar asaj që quet rrymës tendencës Trumpiste. Po është edhe takim në një në përmjet një interpretimi, konceptimi sociologjik i një njëriju, pra që ka që një një loj playboy, një si për Mars, e, i, dhe më produkti kapitalizmit Amerikan, me një epok që quet një loj shfaqe e versioneve të populizmit në përëndim, të cilat nuk janë identike në Amerikë, në Francë, ose në Britaninë e Madhe apo në Gjermani, pasi të rasti Trumpit kemi një kombinim dhe të ideologjisë liberale dhe protekto, protekcioniste eh, republikane dhe nëse shqiet si fenomeni tjil, pra njeri që vendos një kontakt me një pjesë të madhe të shqoqërizë dhe që e ato preqëmëritë populiste, po nga nga tjetër është dhe njeri që ka bërë fushat, më taktike më mirë të organizuar, se sa Kamala Harris, pra me një loj strategije po dalin tani, mm -hmm. kush kanë qenë dhe ata spin doktorët e ti, dhe ka bërë në lidhje me protekcionizmin, dalimin e deindustrializimit Amerikan, shqecimet e migrantve dhe një farë mnure të identitetit. Por, ka një precedent, dhe është edhe një, një edhën e re për historinë, është një president që ka pas 36 charges, si quen ato akuza, uhum, federali uhum, ose në nivelli shtetesh, dhe ka pas një proces tre vjeqar, i cili u zjat dhe u zjat dhe shtetis drejtës përbërën dhe atë një loj hiperbole të sistemit të Amerikan, të cilën e ka përshkruar dhe tuk për një loj pariteti dhe gjukimi etik, por vota për shpërligjit dhe 36 akuzat u zëruan brënda i ndite. Vim të politike jashme që është një temë... Po, sepse në fund të ditës Amerikanët u interesuan si që të reguan edhe matjet dhe gjitha të ekonomia, të gjepat e tyre, me një administratë të më pashme të Donald Trump, pra që kishtë një model, dhe për të përbalur me administratën e Joe Biden, pa u futur në analizave se qëfar ndikoj pas Covidit, luftrave që po zhvilloheshin, qydetarët e thjeshtë Amerikan asë nuk e kalkulojnë fara, pa, pa, pa. ata e nisen të ajo që duhet nisen të gjithë njëjë në fakt të interesin gjepit vetë. Pa tjetër, inflacioni e pasojat. Me gjithë Amerika është në një situatë të favosh me tashme ekonomike, pa punësia, inflacioni, sërrisht ata përzjodhen Donald Trump, edhe si rjedhoj edhe asaj që ndodhi në Partinë demokrate amerikane, ku Biden u troq me vonez dhe ishte një kandidate me një karier shumë të regullë profesionale politike, por jo shumë e vleshtuar si zëndës presidente. Politike jash me uh, kësh, historia që nga ka mësuar, dhe nga mëson gjithmonë në përmjet analogjisë dhe jo identifikimit pra 100% të regon që ka pëqenë fuqinët shkuar në tyre, pra fuqi evropiane, shtete evropiane të konsoliduara, ekonomikisht, industrialisht, edhe, edhe ushtarakisht, por në një mjedis të disfavorshëm, përto ne kemi hasur eklipsimin ose rënjën e peshës tyre. Tilë ka qenë shfaqe Gjermanisë, që provokoj mandej rënjën gradualet Fransës, si dhe rishfaqe e dytë e Gjermanisë zja duftës dytë botërore, e cila provokoj jo vetëm rënjën e perandorisë koloniale franceze, por edhe asaj Britanike dhe metamorfozoj mardhënje nërkomtare në Evropë. Pra ndaj, e curia e curia e shtet, mm -hmm. e curia e shtetet bashkuarat Amerikës nuk varet e, ekskluzivisht tashmë nga zhvillimi brendshëm ekonomik, socioekonomik, industrial, me gjithë se ata janë një shtet që kanë rrisi e inovacion, kanë bazat jashtë zakonshme industriale dhe teknologjike, por vare dhe nga mjedisi ndërkomtar. Pra si voluon mjedisi ndërkomtar, do të jetë edhe ajo që quet fuqia dhe influenza e arqme amerikane, problem ish problem filozofik i mardërën e ndërkomtar. Dhe këtu kemi tre problematika. E para, si shë përmëndët ju me përësia është qështë e Ukrajinës. është një kriz që përshim totalisht sigurin e Evropë, por është dhe një kriz, një dimensioni euroazjatik njësur nga fuqia e, okay. e ruse, dhe Po? Dua të ndalën pak të e kërësia të i një nga një, një. A e mbyllë do të luftën uh, Donald Trump pa dë e Ukrajines dhe Europës? Uh, nëse propozimit ti është i disfavoshëm për Ukrajina dhe sigurin e Evropë, Do të jetë do të nënkuptoj nëse që nëse është të favorshëm po që i favorshëm janë gjithë në tavolinë. Gjë jo, akoma nuk e tim. Në akoma. Po po them nëse do të i favorshëm. Nëse është në nivel prognoze. Nuk... Nëse do të jetë i disfavorshëm, do të nënkuptoj që Trump po sponsorizim sponsorizon shfaqjen e Rusisë me drejtat plopa si një aktor në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe çfarë garancije do të ketë në një këndvështrim realist shtetet të bashkuar Amerikës dhe kush do, do të do edhe një lloj shkëputje e aliancës transatlantike dhe do të provokonte edhe mëtej rënjën e konceptit të, të demok demokracive të një rendi demokratik liberal që përfajson përëndimi si një pol monolideri tani në këtë botë të ndryshimeve të shpejta dhe të shfaqeve të fuqive ose bloqeve rivale. E dyta do të përceptoj si një sakrifikim i Ukrajinës nga një superfuqi demokratike si shtetet bashkuara të Amerikës.